udhëhequr që këna ka qenë shumë e rëndësishme aktivizimi i Abdullah Berishës. Në emrin i madh për Lapushën, një personalitet i respektuar intelektual. Në vitet 90 të shekullit kaluar, Kosova përjetonte një shtypje të apartheidit të sistemit serboslav. Pritja për një zgjidhje të çështjes së Kosovës me mjete paqësore sikur venitej dita ditës. Ka se shtypja e eger e pushtetit serboslav rënon të gjithçka shqiptare. Tani më në Kosovë ishte rënuar deri në themele ekonomia e Kosovës. Po ashtu gjendje tepër e rëndë në shëndetësi dhe arsim. Hamdiu ishte mendimi se kjo gjendje duhet ndryshuar. Ky ndryshim do të bëhet me një rezistencë aktive të popullit duke u organizuar në një luftë të armatosur. Ka qenë në kaluar në 7 mbramjes, ka qenë dikun një vjeshta kujtej, edhe unë si se ato kum kuptu diçka rreth të një angazhime, e kur durim më ka gjysë rrugës, ta jem të shku, tha me marë Bilal Kryzion, mikun e shpijes. Edhe tani ku do të vazhdojmë, tha, në me dalë sante, në takim në drenis një. Në konë, tha, me dhe pjesarët të shpijes. Edhe kemi shku, kemi marrë Biladin, ku unë e Vaci dhe Biladin e kemi vazhdu në rrugën e Skenderaj. Por nuk e di saktësisht bashkun dikon në rrëthin Skenderajit, unë e kom nejtë në vetur, Vaci dhe Bilali kanë dalë jashtë veturës, dhe ka zgjatë një gjysore, a i takim, edhe janë ardhë në kera, dhe kanë vazhdu. Dhe shka këmë dëgju, tha pika kryesore, tha qëtu tha është, tha qëtu është e pjestarët të shkys. Edhe na kemi vazhdu, ka jemi këthuj, kemi dalë në rrugën dikon në Gëllareve kujtaj, kena vazhdu për Praqil, në Panars, edhe kemi arë në shtëpi dikon ka në vara në ditë të matës. Hamdiu vihet në kontakt me grupet e armatosura që tashmë vepronin në Drenicë dhe fillon punën për armatosin e grupeve në Lapush. Fillimisht me vllavën e tij Refkiun sigurojnë 40 pushk automatike e pastaj formojnë pike në Gorbardi. Nisi lufta mu në Likoshanën që ez mas pari që di unë. Unë mërë shaka pak me tërkti dapt, për sa me mbejetu. E i ditë për më thëtë, fa Refki tha bëllë mo, tha se nuk i tha mo, tha veqa për shetha anista lufta, atje tha duhet dishka me afru nga të vetit, ati që s'kem sen, thash po, rëvac, thash në, muj me bo dishka, thash po, të një, thash rrugë mo, s'muj me bo une. Ani, tha mo, tha s'ka, tha rrugë, tha po këshur dishka afrët nga të vetit. Më dha mundësia me shaq mazrekin të hasit, u takum në Prizren edhe për thëmë, shaq, a ka mundësi në i sen me afru, në i pushkën e i. Por e fëki tha, ka mundësi, tha po, duhet tha me pas tha i kërë, tha të minja. Është shaq, thash kjerën e kam, thash, bileq ma minja, thash me tabla për Zherefcit, thash kam jetë pa registru, pa për këthy, thash edhe merë kjerën, shko moshe, thash edhe rast nevojë, shë vetën rrezik, leje kjerën me gjithë pushtë, thash e vetë, thash. Erdhëm në Malisheu, patëm fatë mirë, ka lutëm për rrugë, shkova të shpija dhe për thëmë botësit të batë, thash, a ki lyj pushkë. Ka po pëse, thash, hajde këshëri, zgjellën e jo. Kër i ka po 4 atësë pa pushkë, tha, a je mirë. Unë me profesorin ndërruar dhe dëshmurin e kombit Hamdi Berishën, jem njohur si student kur kam qenë vitet të atëm 19. Profesori ka qenë profesor në gjimnaz. Takimet tona në atë kohë ka qenë në ato lëvizjet tona, organizimet tona kulturore, organizative, rinore. Profesori ka qenë shumë i angazhuar në orë letrare, në takime, në përvjetore të ndryshme të figurat mëdha tona kombëtare, shkencore, dhe edhe Prishtinë edhe në Malishevë. Po disa nga kolegët e me studime e kanë pasur profesor të vetin dhe ka qenë mesin atyre njerëzve që në gjithë studentët në Prishtinë nga psikologët intelektuale të cilët njerëzit kanë folur
në konsiderat lartë, edhe në pikpamje intelektuale si profesor, në edukim, po edhe në aspektin e vlerave të tij patriotike kombëtare. Dhe këtu pak a shumë janë ato simpatitë e krijuara dhe të lidhet mes me dhe njohja mes me dhe profesorit Hamdi. Duke njohur edhe familjen, duke ditur edhe angazhimin e tyre familjar dhe ti vetë personalisht, pastaj në momente të caktuara kur lëvizjet tona për liri erdhën duke intensifikuar, duke kaluar nga një staz në staz tjetër, do të thonë pas pajtimit gjaqe, pas aty në organizime politike të vitet 90, që në ka rrasë shpesh të jemi bashkë, kaluam në stazin e luftës shqiptare. Unë kam rarë kontakt me profesorin në ditët e hershme para të themlimit të UÇK-s, përmes një patriotit tonë të Llapushës, një personaliteti i çmuar, Bilal Kryezi. Duke ditur në njohin atë simpatinë time dhe duke njohur mirë përkushtimin e profesorit Hamdi e idetë e tina, ishte një lajm i jashtëzakonshëm për mua, një mundësi e madhe që të takuemi me profesorin, dhe kështu që takimin e parë në cilësinë e pjesorit të UÇK-s me profesorin Hamdi e kemi bën në ditët e para të prillit të vitit 1998, ku ende ishte çdo gjë, atë ku ende ishte ilegale, si më ta quaj. Shteshin nga Kosovës veprante në fshësit plot. Dhe jemi takuar ne atje në Llapush, e njohemi si vend fusha Bekut, zabelet e fushës Bekut dhe të zabelet e fshatit Kurbar. Natën, aty ka qenë takimi ynë i parë. Edhe natyrisht profesori nuk e ka ditë me kur po takohet, ka ditë që për një pjesëar ashtu siç ka thënë Baca Bilal, por kur jemi po atëherë më ka njohur më një herë, e ka ditë, e ka po kush jam dhe ka qenë një moment i jashtëzakonshëm ai takimi i parë. Biseduam në pikat shkurta çka qysh, natyrisht kërkova me pa cili është disponimi dhe gatishmëria e profesorit. Dhe në pak në ujas në gjama tepër me disu përveç që ai ishte jashtëzakonisht i gatshëm për të marrë për të qenë pjesë e organizimit dhe me dha kontributin e tij. Nëse nuk ka bëjt një ditë o dy me një herë, pas takimit Izabeli mi shkuar në shtëpi. Në Europë. Edhe aty mi takuar me prind e profesorit dhe vllazërit e profesorit, dhe aty kam po që profesorit veç e kishë shkruar të punë. Për shembull, të çështja e armatimit e këto gjëra tjera, si familja ta veç ishin ka përgatitur qysh më herë, ashtu do që edhe kemi pritur. Edhe në atë kohë ka qenë jashtëzakonisht e vështirë marrë me siguri drejt e armatimi për luftën shqiptare. Dhe jo vetëm angazhimi i profesorit, angazhimi i tij fizik në luftë, po profesori kishte edhe mjete luftës për t'i ofruar Shtetit Shqiptar të Kosovës dhe aty në odën e tij në nxurr këtë atë arsenal që ai me vëllezër e kishte siguruar që ushqeria ishte përgatitur që do të vinte një ditë e tillë dhe tregat më tepër atë çështje ose vizionin e tij se vetë e përgatitur tregonte që prova e kishte ditë me ku se do të vjen një ditë që do të jemi detyruar të luftojmë për lirinë e Kosovës. Celulat e para të UÇK-s do takime Baci që ka pas me grupin që kanë ardhur prej Zvicrës, Fatmir Limaj, Ismet Jashari Kumanova, tani dashmori i kombit, Isuf Krasniqi nga Mazgaboj, Isuf Krasniqi nga Student Shani, Isu Arekës, edhe komandant Rëziku nga një Paçarizë. Këta kanë qenë takimet e para që i kanë pas këta persona kanë qenë. Dikun në për ndaljet të fshatit, dikun në takoshin, pa ardhur në fshat. Nesër prama erdhë Fatmir Lima me gjithë komandovën nga një Paçarizin, edhe e një tërnjot, unë thirë edhe mu, batë të farë kërë dhe tha kështu tha kanal, pa rrim, po para se me hi, i ka hek Fatmiri maskën, tha, sen tha s'pas ka mazi, tha se me maskë para profesorit, tha heqni tha maskët. Baba e shëndot, baba Sadre, tha,
shka ti bjere flen, ne I kem do punë tona, shka ta ti push. Shkaj baba me flet. Po, lënë parrim, po bisedojmë, e qëtëm që të push, edhe për këshyrë, ku manova e me t'i pa shpjeti, u gëzu, ju dak që ju bon të jonja vetja kur I pa të push. Edhe Fatmiri, edhe tash pe bojmë laf kun mjallon me push t'unë. Femija ishke aty, a I prenejke me shku, edhe beqin e zyfin, Berishën të Raranës, bashkën Berishën e kemi thirë, edhe e ka ardhë, për herë të parë këta 3 kanë prenu, tani ndërkohë la me gjetë edhe dikon tjetër, mi e pletësu dikon një 10 ushtarja bantën Fatmirit, për bjeshk, edhe u gëzu edhe Fatmelina kur I bani 10 ushtarën të Raranë për herë të parë, ju dak, bukoni një ndihme madhe. Provë që këna ka qenë shumë rëndësishme aktivizimi i Berishës. Një jamën I madhe për la pushën, një personalitet I respektuar, një intelektual, që që thash gjenerata kishte përcjellur. Dhe vetë angazhimi I tij shtën besimin, shtën vlerën ushtrisë të Kosovës, seriozitetin që në ato ishte shumë e nevojshme për zgjerimin e forcave në radhët tona. Dhe pasaj aty të tjerë provën na kanë përdorur si këshilltar timin, duke ditur që nuk ka fshat, nuk ka vend, jo vetëm për la pushë, por edhe Ravec, edhe në Klinë, edhe në pjesëra të Kosovës e ka pas një vetë majë me rrjet matë njerëz nga profesioni që ka pas. Dhe më ka shërbyer shumë këshillat e tij, ndihma e tij. Ka njohur familjet tona në Lapur, gati për shtëpi për shtëpi. Ka ditur me ku duhet të komunikoj, si duhet të komunikoj. Jam munduar që maksimalisht ta shfrytëzoj potencial të tij në shërbim të rritjes sonë të fuqizimit, dhe kjo na ka shërbyer fort. Pastaj aty të janë angazhuar me njëherë 2 vllazët e tij në aktivitete të drejt për drejta. Zare, Profa ka vazhduar me mbajt kontakte dhe me zgjeru, me punu zgjerimin e UÇK-s në fshatat e Lapushës. Në një moment ka kërkuar që ta të dalë të aktivizohet kështu komplet edhe nëse mund të thuhet publikisht. Me ndihmën e Hamdiut, komandant Çeliku formon pikat edhe në Torjak, Panorës, Drogobil e në fshatra tjera. Kontributi I Hamdiut do të jetë I madh edhe në të gjitha betejat që zhvillohen me policinë dhe ushtrinë serbe, duke I shkaktuar humbje të mëdha armikut. Kudo që ndihej nevoja për përforcimin e betejat e UÇK-s, Hamdiu me grupin e vet të armatosur nga Gurbardhi, ju shkonte në ndihmë. Dhe kështu kemi vazhduar angazhimin tonë të përbashkët deri në lutën e Ravecit. Profesori ka marrë pjesë me njësi të UÇK-s në gjitha betejat, deri në betejën e Ravecit, apo bashkë në gjitha. Dhe ideja e ime ka qenë që kur zyrtarizohet të jetë pjesë e shtabit të një njësie që do të krijohet dhe ai do të merret në kryesor. Është angazhuar me gjithë njësinë prej Panorësit e deri në Lapushnik, në gjithë ata djemtë atje, kudo që ka pas nevojë në veprime ushtarake, edhe në pjesën e Ravecit, edhe prej Ramovikët, pastaj edhe në Lapushnik, që ka qenë atë kohë të më shku në timin e tjetër i kanë shku njerëz. Edhe në Luzhnicë. Përveç veprime ushtarake, ai ka organizuar rrjetin logjistike, ka ndihmuar shumë edhe në furnizimin e ushtrisë të Kosovës. Ka qenë një zakonisht I depërtueshëm. Ka qenë habitshme çka do që ka pas nevojë djemtë e UÇK-s, profesorit ka ardhur te një gjetje e zgjidhjes. Si u formuan në pika të ranë në shatin tonë, shatin Drogobil, Torjak, Panorës, edhe sigurisht edhe ushtarë tjerë tani në kadrun ato të fshatit. Mbasi në ofenzivat ka marrë në ofenzivën e Karmavikut, ka marrë pjesë, në ofenzivën e Bullavesit, kur janë cëlluar me helikopter, pikat e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Në Gryk të Lapushnikut, në Luzhnicë kanë ardhur ndihmë, në ofenzivën në Luzhnicë, edhe në betejën e Ravecit.
betejara vecit. Normalisht ato që kanë ndodhur me vec, tani shit se të dhe grupa shumë ndihmu. Reagime për llatë Sevilla dhe unë kam pas rastin me taku profën. Nëse nuk gaboj dikon në hyrjet në pjeshkëtorët e Zatrishit. Edhe ky ka qenë takimi im I fundit me ta, duke I kërkuar atij që të kthehet në atje në pasin e tij dhe të punojmë sepse ishte rreziku që njësitë serbe do të na sulmojnë nga gjitha anët. Edhe kur ka pa, si më thonë, ishte një moment jashtëzakonshëm në farë vetë besimi. Një besim sepse situata ishte kaotike atje. Ne dëgjojmë që atje është një situatë jashtëzakonisht kaotike shumë e paorganizuar. Kur na nis për me orë për Ravec, kemi qenë në shtab, atëherë ka qenë tani shtabi në Gurban. Aty orë Shefqet Paqarizi. Shefqet Paqarizi me na marë për me hi se nis lufta në Ravec. Ako me nëgjesi 3, me nëgjes, gjys 4, s'moj me. Edhe profesori ka thonë krejt në regëll, shkoti tash të ne vi me ushtarët mi. Po ka thonë, po më vynë mua për e herë, tha, jo, tha, unë e vi me ushtarët mi. Edhe, mas janë një orë gjys, janë anis për në shkollën e Asrazukit ku ka qenë shtabi. Aty kena ne janë një orë, jena him kërë me profesorin, unë, profesori, Hafer Hoti so, po, Femi Berisha, Hazer Berisha, Cubi, edhe jena shkujnë e pozicionu kjerën e profesorit e këna leon terasa Ravecit. Ka qenë pasat karavan, ku krejt në qatë kjerë këna qenë jena orë. Dhe aty këna ne një dit e një natë. Një dit e një natë këna ne janë në Ravec. Po I ka marrë në pjesë në betejet e Kremavikit, pesa këtu në Laposhnik e di, edhe në Lëzhnic, edhe në Lëzhnic ako femijën e së, po edhe në Drogobil, I patën pas senet një horë bukurë. Ngosht, e të një mas më unë Ravec, edhe patë fatë në Ravec u plagës, erdhe lidhe I plagën, bile doktor Mijit të plona e ka lidhë plagën e parë edhe I ka thonë andeke ke plagos ki nevoj për shërem jo më shku prap në Ravec. Jo doktor të falemderi lidhë me plagën se I kum levë atje shokt. A plagu profesori qa ditë që na hinë Ravec. E kanë marë profesorin e kanë qunë në ballon të Malishevës, ja kanë lidhë varën edhe I kanë thonë që ndrët e shpia se mas pati infektuat në Isan ka hojë jo se I kam ushtartë në Ravec. Unë I kom marrë dhe I kom qu. E tash milion vetë, s'moj. Pe aty të dha orë. Jena dole këna vetë, tha mirë, jam shumë keqë. Pe bëbavecit në kanë thirë për në Ravec, këto që është marrë në rrezik Raveci, edhe në ka marrë profi, a në shkollë nësë rëzuk, edhe në orë në Ravec I nahi. I nahi në Ravec. Për Raveci këna një natë e një ditë në Ravec aty, a plagos profi. Me profesorin Andi jemi taku ditë e shtunë ka qenë, kura I vjen nga vija frontit I plagosur. Sbashku me 2 shokët e tjerë, ku njerë për tyre ka qenë I plagosur, e amretine nuk kujtohet. Profesorit Andi, unë ja përbon dimën e parë, ditën e shtunë, ja kemi bon pastrim lidhjen, dhe me thonë për punimin e plagës, pastrim lidhjen në shtëpinë e shëndetit në Malishev. Ndë tjera, I propozova që profesori I venduar, ki nevoj pak më relaksu për pushim. A I më këthuj, jo doktor, tha, unë nuk jo mas shumë I plagosur, tha sa mas me shku, tha, mi ju ndihmu shokët e me në vijen e frontit. Të në fjate profesorit Hamdi, që mi ka thonë Adi. Edhe jemi dalë dhe të shkate kom përcil, a I ka të fillu rrugën në ata 2 kolegë të vetë, dhe mo nuk jemi pa. E premte, Erhandia, a konën njëherë o dakë në shpi,
Mazdarka på natten para sabahit, se unë handia klejken shtab, vike dhe në shpekishke, gravecin e kishëm tanë e drujshëm. Kër e këm qunë me në gjes, e këm një gjumë, kishëm plët shpije në refugjat, që ishin nika për mësafira, për që është i quj, edhe akondoja janë dis, dhe janë martez, edhe për thëtë, bahria kinë gullajme, se unë i bëjsh në punë, kepshna maqinë uniformën, kepshna emblema, qka do që ishin krejt ato i bëjsh në, edhe për thëmë, thash, po daja martez, thash i këm gu, thash sët, veç dojna me prit lajme. Tha, më bredaj shka ki, thash daj, thash më na ves për njën kërsime. Kura ba ora 4, mas dite, jemi ka në nullë, suko që ishëm tanë, s'kishëm qka bojnë, i ka në nullë tanë. Tha të në vra, nga një paqarizin ngova, në mes lajme. Edhe për i thëmë, thash e në nanif, tha he, thash o vra djali kodës, qatë shumë, u mërzit në nanif edhe kajti. Thash më bre në nanif, thash më, se nesër ka më vra, thash edhe tënd ka më vra. Ku, thash uj. Të nesrit, ishke 18, e ti u bëjke vërrimi nga një paqarizit. Djem, hamdia nuk e prej 17. Djemt ishin 3. Murën dëna me shku në vorrim, unë e jo këta po, kishin qef. Unë ju thash me shku shkani, edhe në brejke tjetra mrena. Që handia nuk u dekën hiq, Raoveci për mirat rup nuk ishke lartë prej neve, që a preshohin, thash me shku shkani, thash vesh nana, thash ka me kam baci. Na shkojna në kam, vinë në kam, se jip ka e këto këshila që është mirujt fëmijën, që është mos milan, që është me i ba. Kur jënë këthuj fëmija, luftimet po vazhdojnë në Raoveci, në këthuj djemë, thash ajo pa bacin, tha të nanë se këna pa bacin, thash nanë se këni në gjovë bacin, se a ka akti me uniformi, se këni pa kur me uniform. Nanë, me reni këna këqyr bacin nuk ka kanë, thash Allah me reni nanë, thash mësi sa kanë bacin. Pas ka di shka këto një kligë ma tepër. Edhe të nesrit e dil nga një vërës, hamdia ish plagohen. I shpanë në mbëllan, si pas të thanëm të një këto vinë. Në dilën mramje, u këthyn, u shpëndara u vesi, u nalën ato, ta njerës u këthyn, thanën mramje, u këthyn, nuk ka, nuk leviz, hamdia, nuk leviz. Kërkush njëhën informata prej njerëzve, jo nuk është jo që është të bëmë, hamdi nuk pat, dole ka slejoti. Dilke, dilqë në fëmija, 2 djemë. Edhe alla në një thëmë që është të vëlla patëm që ashtu, por nuk ishke krejt. Ma ishëm i mjëtë mësën është i plagun, të isha Raovesin e një shumë një. Hamdi bërishë një 28 në shkollën e Asrozubit. Edhe mes natën të me thonë, ditën e 17 korrikit jemi hi në Raovec. Fillimisht jemi pozicionu të pazari tregu i kashve ku ka qenë në Raovec, një 100 metra për fundi. Aty jemi nda me profesorin. Aty kemi qenë une, Shefqet Regjaj, Shefqet Aslani, Fetar Ubdi. Edhe ka qenë një nepi për një orësit. Aty na kemi rezistu dhe ka ora 11 natës. Edhe ne kam baru municioni, jemi këthuj prap në shtab tonin lokal, ku kemi pas në Palarës. Kemi marrë municion edhe jemi këthuj. Nesrit me 19, korrekt. Para agimit, dikon në gem, lindje djelit, jemi taku me Qelikun, Fatmir Limen, edhe me profesorin, dikon të semaforat e satshëm, ku janë aty në Raovec, atër s'ka pas semafora. Edhe këna nejtë gjatë natën aty,
Ravec nesit me ngjes. A dol, a orë profesori. Shalaj që aty akon pak ma shumë levis këse dhe Ravec që njëshin krejtë se akon profesor në Ravec. Krejtë Ravec që njëshin, edhe krejtë në zonë që ati jenë akon. Edhe thajdi, tha pathir, Fatmir Lima, komandant Qiliki, me shku në neshtë të Ravec. Se jenë rëziku për janesh. Atëra orë Fatmiri, me një Golf 3, Jum Hinjone, Femi Berisha, Azer Berisha, Afer Hoti, edhe në orë nga tinës a gjijavës nga kanë shu. Pas 2 ditë luftime në Ravec, ditën e tretë në Ravec në mëngjesin, në ditën e tretë në Turku, në mëngjes dikun në ora 8:30, prapë se 7, afër semaforave, me ushtarin nga një Bajrami dhe Shevqet Rexhaj, pasi që ishme një pozicion aty, dullim në mëngjes, nga se për pak minuta pushun luftimet. Edhe dullim me pat në qytetin e Ravec se si është situata. Në atë moment, afër semaforave, i në ataku me profesorin Hamdi Berishën, që ishte edhe ajo pjesari ushtrisë qytetarët e Kosovës. Veli profesori ishte i lëndum i plagosën në dorë. Thash prof, çka tha ju plagos? Thash po të edhe i plagos edhe me prapë me neve, tha, kjo tha u shkruajtë dhe duhet të vazhdoj më të tje. Edhe në ka urdhnu Fatmiri me dal të pompa AGA-s ko poshtë edhe me përforcu istikamet tona edhe me rezistu forcave serbe. Aty e kum po dajen tani, Dajin Hamdi, i cili ishte plagos në dorë dhe kishte lidhat plag dhe unë si vrejtje i thash pse si shku të shpia ose me shku në klinik dikun ko i kene pas të improvizune edhe me këshyr atë mjekt me të këshyr ato mës kifa rreziku jo, ka thonë. Nuk është rrezik, vetëm pak ka përzhit plumbi në dorë edhe si në shaka i thash se masi veç e ke pa pak plumbi nuk ka pa vyt me ardhë më këto, a i më tha nuk kom tha qysh tha, mës me orë tha këtu, tha se s'moj tha t'ju lanë tha juve vetëm, tha dhe nuk e kom po, kap tha pushkën unë për dekar, vetëm me pa dikush me armë, po e kom kap pushkën me luftu shkallë. Edhe mi lëshu të poshtë, bashkaresht, une, Hamdi Berisha, Shevqet Rexhaj, Fetar Udi, jemi arë të punë pa AGA-s ku është sad, aty e në kanë, disa vendas të Ravecit me urdhën Qelikut të qel istikame edhe në rrugë po edhe mi rrugë. Aty në nda detyrat kryesisht Hamdi Berisha, propozimi ti ka qenë që ne të morëm këtë pikën këtu për punë që forcave tona të që kësë që ishin poshtë të rruga kryesore të pengojmë forcat slave që mos t'ju binë prapa shpinës. Kur kemi arë këtu, Hamdi Berisha më ka besu mu organizimin dhe pozicionimin e ushtarëve. Kër në ardhën këtu pozicionet, një bageri ishte e vërtet, po nuk ishte të po azhe. Do të të atër nga kena pillu me qenë pozicionet, me ato mundësit e tona që ka kishëm. Edhe pse kishte luftime që u granata Karabes edhe ne u granatashëm nga gradishës i Dzerzës, nga celinat, kënena pozicionet nga celinat që dulin forcat serbe, do të ishte pa mundshme të vazhdojt për të tjerë. Mirë për me mundësit e tona, na profesori dhe na ushtarët e tjerë i qenë pozicionet. Dikun, për pak minuta kanë pushu granatimet edhe i na qëcohë na për momentin pak. Disa herë kemi dalë në këtë terenin tu, këtu ako një bager i vendasve këtu të Ravecit, e cilë e ka bo një penges në rrugë. Na kemi dalë 1-2 herë për të bagerit atje. Kemi dalë në pikë vëzhgimit, vetëm une edhe profesori. Edhe aty kemi vrejt se forcat serbe
Natën e 18 korrikut. I kishin zonë gjitha pozicionet prej fortesës Ballacerkës, edhe i vrajtëm në shtëpinë e cila ka qenë këtu në Mnesht, që janë të pozicionu me forcat serbe, kryesisht snajperistat. Mirë po ato e latëm mes nesh, edhe së dregum kur gjë puna, mos të kemi panik. Ndërkohë, jemi konsultu që vija e tërheqjes tjetë kjo logina këtu që del të rruga e Drenovsit atje, fshatit Drenovs. Aj e pëlqeu variantin, gjitha ato variantet dhe me tha, si do që tjetë. Mund me ndodhë tha që unë tha, me thy tha kitë regull, tha se nuk mojt ja kthej shpinën Fatmir Limës atje poshtë. Edhe në ato momente kanë fillu luftimet, spari është gjujt Bageri, mësë mëj jemi gjujt edhe na këto, se forcat serbe në kanë arrit prej anës Celinës dhe mjetet e motorizume të armikut ka qenë rrugën kryesore të Bernjaka aty me tanka, autoblinda, transporterat e tyne. Mirë po ato her pas her vetëm në kanë tërheq vëmendjen me në mashtru neve që mu përqendru ndaj tyre, sulmi në ka ardhë prej shtati tjetër të kundër që është ka unë atë Celinës kënej i Rahovicës. Në ora 10, na prita ushtrisë lirëtare të Kosovës që ka qenë të pumpa Agjiaos poshtë në asfalt, forcat armike kanë ndepërtu. Na jemi kohë totalisht të izoluar dhe nuk kemi pas shanca as teorike, as praktike që të kemi komunikim me këta poshtë. Edhe ja kum tërheq vrejtjen profesorit, i kum thonë, na jemi të vdekun për atë pika tje, s'muj me dëpërtu mo. Aj prap e ka majt ato të vetën edhe të dikun 40 metra ose 50 metra nga pozicioni jonë, të i mënun që ushtria çlirimtare e Kosovës është ende rezistente atje poshtë, edhe aty e ka godit plumbat e armikut dhe Hamit. A e keni ditë ditën e pasë e Evropës? A e keni ditë ditën e pasë? Nuk, prej neve, prej neve, nën veta, sa kemi qenë këtu. Kemi konë nën vetë me nën Kalashnikova, as kemi pas mërtaj, as këme ditë armë tjera më të forta. As njoni prej neve nuk e ka pa që o goditaj. Sepse ka shku dikon 50 ose 60 metra, kuptaj, atje ma poshtë me atë premtimin që ma dha mu, para prakisht që tha, nuk mojt ja kthej shpinën Fatmirit edhe ushtrijës atje shokve poshtë që ishin, dhe me thoi përball në vijen e frontit. Për dy grupet e tona të Gorbardhit edhe neve të Panurësit, e murë komandën profesori Hamdi Berisha dhe ishtë si komandanti joni. Arritëm në vendin e ngjarjes, unë kom qenë këtu në rrugë, mes të rrugës, i pozicionum, Feta Rudi ka qenë i pozicionum poshtë në mes aty në pembe aty, edhe njëri Rahovicit, vllavi i Micit, që ka qenë bashkë me tunin aj, vllavi i Micit ka qenë këtu në Mnesht nërme ardhive të rrushit. Profesori Hamdi e mor ganion edhe dul para neve me vëzhgu terenin, shkojnë një 5-6 metra ma poshtë, e kishëm një bager për para, e kalun bagerin edhe për me këshyr terenin si është teritori dhe sa i kena largë hapësirë mes serve dhe neve. U këthyn ata, nuk na lajmërun që janë fort afër, se kishin përpun të panikës dhe përpun me në pa kura jo. Profesori pithet Ganivt, Gani tha unë tha më duhet pa tjetër me shku edhe njëherë tha te komandanti Fatmir Lima ishë poshtë i pozicionum të punë për Hagjiaha atje në rrugën kryesore që shkon në Ravec Bellacerk, në Zerzër dhe që dush. Edhe Gania i tha, profesor tha, mas shko tha nena, mos ones njëherë, tha se nuk jem radiolidhje, s'kem si të komunikujmë me zveti,
Tha edhe patut në mas pandohëm edhe s'mujna mu morë vesh mu. Se jena fort ofenziva të oferta. A i tha nuk vënuna shumë, tha mini herë këthena. Edhe momentin që u largua i pineve, ka shku 50 metra ma poshtë, na nuk e kena vrejt. Që dha persona shë këna qenë të nëmë vetë, asë një nuk e dina se si ka ndodhe rasti më s'ja largu pineve. E kemi qëndru këtu, në ata municion s'o kena pos, po nave që pa të më haqu municionin e zjenë më hollë, shkile dhe i thunë, që shmi thonë atin më në avec, po ku erdhëm këtu, ka ura 12, një ura që shto diqy shakon, edhe nave në përfundoj gote edhe municioni, atër s'kena pos qare pa o të rejek, që s'mu shumë me nejto, sërp të ardhë me autoblinda dhe me dëmët pikshtaca për autoblindës në lushin, një shishëm stupat ku i qelejke, plumi i këpëtke. Tërheken në vagania urdhëm, tha duhet mu tërhek pa tjeta, tha se edhe në marej tha municioni, tha dhe duhet mu tërhek, nuk bënd të kuqysh ta në muzot gjallë. Ata në këshin pasit një far pjese si në fund të patkunit, me nashtin rreth. Edhe na, me mendim tuni, na këna ditë që jënë halovështria që imtare poshtë atje, po edhe ta ishë nuk të rizikum fort, edhe shtu që na këna bo tërheken te ati momenti që ja largu profesori Hamdi Berisha. Na mund nuk këna pos qasje në tonë, nuk e dina rastin as qysh, u vra, as ka u vra. Po, na këna morë vesh që u vra dhe, ja këna morë vesh mas 3-4 dite, a ditë absolut as një njeri nuk e ka ditë heq. Pero veci t'ja kun bëjt qantën me fishek, edhe i në orë qëtu i në hinë pejinës atje për pjeti në orë qëtu, edhe kër në orë në këtë pikën të, tha me, tha mu milan, tha qantën me fishek, tha se në duhet tashtë këtu. Në ndalë atje, nga një Haziri, profi Hamdi, edhe kanë veshgu terenin. Edhe kër e kanë veshgu terenin jenë këthuj. Ka thonë dhe i herë, tha du me shku, tha me veshgu me këshyrë. Kër a dalë zëtë i herë, ka thonë qërë djima. Këtu shkit jenë kësajde. Që i ten kanë nëllët atje, mi nëzon pikat edhe mi nëzon renat këtu edhe mi prit në orë të. Profi a dalë në pikët e parë atje të bageri, edhe ati vneshtit ma shkur të shku të poshtë, edhe kuma veni që a vra atje. Na profin, veç profi a shku vetë anina, na i në konë qitë pikën që të e këna mojtë. Shki ka poshtë poshtë, livadhet poshtë, atje nëllët ati bregët jenë konë shkit krejtë. Me ten ka asfaltit poshtë a komplet. Edhe tjetra që profin, mund si ahi profit e poshtë arnena, mund nuk i në zatim në profin. A profi në ka brun këtu, profi nuk në ka lon vetë, te që edhe jetën vetë, e një dhe në ka mbrojt. Pejinës Algjios ka pas ushtot Malisheve, se disa i njeshna, disa si njeshna, dhe në adhjena zatit më ushtot Travecit që kanë pas pikën ata mëneshtë, edhe ata njëve në kanë thonë për më orën qitë pikë këtu. Kitë pikën këtu, në konë komplet grupa, konë ohesme nga profesori Hamdi. Dhe 2 herë ka dollë profesori me vëzhgu terenin. Nuk e këna bo men po, po se këna bo men që jenë afruën forëzat serba a qafër kënina. Pato ishë në afruën para se me orë na. Për një moment kanë pushu prapë granatimet edhe profi po thëtë tha du me shku tha me këqyra është pak ma portë sa ishën që është edhe Fatme Lima komandantin në pozicione. Do të taj është qupre njëve, të fundit që nga pa me profi kem qenë unë, nga një bajrame. Pe ati sëmit profesori ka hinjen pe asaj pjesës anena, ka orë të poshtë. Se këna po, nuk mëj me trajnë, më kënë gjoha, ka hecë në koma, ka shku zhak shtu se dit. Qaj njeri, qaj oshtar, që ka shku për mi tel të parë. Vneshti të rave që teli fundit që. A qunë koma ja konë i vrarë. Aty s'ka mujtë kërkush me shtu. Ate në shku tej, unë im shku një pëm i vetëmin i datë i grupe. Në shku tej të oshtar të ravecit. Tonin do t'jen po donë, se ofenziva roki. Kër shku të oshtar të ravecit këna nejmë një pjesë, aty, nga ka ndollë forcat serbe të qisa rrugë, edhe nga ka ndollë mrapa. Pa atje, tani nga ka ndollë mrapa. Edhe kanë sulmu për nejnë akom me një farsi, dhe një ullëzë, qisa fejra, për nga po poshtëm shtë. Edhe, ku e këna po që nga ka ndollë mrapa, atëre nga këthujnë dhe dëra ravecit, unë i mdollë, pata qanë, me një familje, po më hongën aty pak buk, më kanë dhatë buk, jem njës,
Dhe në Zatriqit, Zatriq, Ceravran, Dieshke, s'ku mrejnë shpi. Ku mrejnë shpi, ku mrejnë dikun kanë 10 nautës. 10 nautës, sa ka ke kompohen, babën e profesorit, Hamdinin, atë Sadrijen edhe djalin e profesorit, Kastriotin, ku më veti Kastrioti, tha baci, s'ku mujtë një dhonë kërfar përgjigje. Po në pas thymjes së ofenzivës, të Ravecit ku murën veshë erdhen dhe më populata Ravecit erdhen dhe familjarë dhe shokët migjës malë të refkijës të Ravecit edhe ku erdhen ata nuk e dishim edhe pa të regojnë ta qështu tha në Ravec sa kënë hitha forcat edhe kathat vrame, ka nena edhe na si familje ngusht, na si thmi dhe nona prendit hallat e dhe më murën veshë tuk se kanë dhja nuk ka arë që 2-3 dit nuk është diçka puna në rregull, dhe pse na i nishëm gjujtjet, pa vinë popullat edhe mosh fshati jonë, unë atëherë punojsha si teknik në spital ushtarak në Gurbardh. Edhe erdhen pak sinjalet, shkova te shtëpia, po më nona tha, "Ke marrë tha vetë diçka tha për bocën?" Tash ju. Edhe pse veç kisha ndëgju pak a shumë, mora vesh është plagu. Se në spital ushtarak ato po erë pipa nga rrugëshe në atë ditë erë të na në Gurbardh të ushtarak, edhe doktor Migjidi kanë qenë do teknik, pa të regojnë që Hamdia ka qenë, edhe është mjeku, po shku hapet. Edhe ato ku morë verë që prindje është plagu, dhe a këthy hapet në vite frundit, ku më pytë për ushtarës, thash që shiko thash ushtarët e vetë, ata tonë të ishin mirë ushtarët, se na këna posë një bindjit e ajtë që ka qenë shumë i vedishëm dhe shumë i kujdesëm, po ka qenë edhe rruje e ushtarëve, një ndër ta, po këthejna pak ma herët një ushtarë ju një i Zahiri, ka qenë djallë Hastreti, Zvashko dhe Samija, tëtë, ku kënë lup, unë këm qenë të shkolla ato, ku kënë desh me shku në luftimet e Bubavecit edhe të Kevës, ku i ka thonë, tha rreni, tha se ka, tha tjerë, tha pleta që janë, tha ka penzar vlazni, se dhe ju, tha ka mjarë, tha reni. Me një mbramje, sukur thmija për prend, qysh, dola në rrugë, bo terë, ora 9, mbramje, 10, pa vinë. Në atë moment, këmë dola në rrugë, e kum taku një ushtar prindit një Agim Berishën, që kësharë të robjeshkës të poshtë. Edhe ku këlloj, Gimo, ta shundash, po, moment që e kum bo në ashtu, ja ka njësë me kajt, edhe, ka kërë mund s'kujtë dhe ka ecë, nuk ka folë me mua si të rëbë. Moment që s'ka folë me mu, unë e kum shku. Kum shku më brenda e kum të regu në aunës e thash, qështu që e thash, kështu që ato ja kom në jo për zinjari në aunës, thash se botë, si thash, mund tjetë thash e vromë. 5 dite ejte, në gjes, rëfkia, kur nati man i hjeki, rëfo gjatë për hjek, thash rëfkia, po më të regojë dishka, tha po, thash pse për largojë që ta, thash a ke gjetë Hamdia, tha po, tha Hamdia, tha gjetëm i vramë. Edhe në betejën e Ravecit, Hamdiu shuhet në luftime duke luftuar 3 ditë rresht, nga e cila merr një plagë, por nuk largohet nga fusha e betejës, për të mos i lënë vetëm shokut. Hamdiu nuk u tërhoq i gjallë nga fusha e betejës së Ravecit, por qëndroi dhe luftoi heroikisht deri në momentin e fundit të jetës. Pas betejës së Ravecit dhe rënies së tij në duart e ushtrisë dhe policisë serbe, qarkullonin lajme të ndryshme për Hamdiun. Por e vërteta zbulohet 3 ditë pas rënies. Një Ravecian, Halil Mullabazi, rrëfen të vërtetën se gjatë tërheqjes nga Raveci ka parë profesorin të vrarë në vreshtat e Ravecit. Ky lajm tronditi thellë Malisheven me rrethin
nga se OÇK-ja humbi luftëtarin më të guximshëm e gjimnazi intelektualin më të çmuar dhe të respektuar. Unë erdha në ditë në fshat dhe kontaktova me të gjithë ushtarët që kanë qenë me profin. Me gjithë se vishin do informata jashtë e rehek nanën e ta përdalanit tani, nanën pejsari ikës. Do thashe themës sigurisht që mërizim, po na murëm vendim në atë natë me Agim Berishën, bashkë luftëtari i profit, Desqir Berishën, Azem Berishën, Zahir Berishën. Edhe kemi ardhë kanë 12 natës, dhe të Vllata Zatriqit, kemi bujt në atë në Kerre, edhe në orët e hershme të mëngjesit kemi zbrit të poshtë Zatriqit e kemi ranë Pataqanin e Ulët. Ato kemi kontaktu Pataqan me plakun Januz Avdijen. Januz Avdija në ka prinja dhe kena hinë në otina dhe kena bisedu rreth ngjarjeve që janë këtu situata. Ai tha, unë tha muj me prinj vetëm me një kusht që unë me kanë i pari jo më rapa meje. Edhe ashtu ratëm në ujdi me Basin Januz, edhe kemi ardhë mas të harrej dhe me një shëshruz Basin Januz Sakit në emnin, kushëri Januz Avdijës, edhe kemi ardhë në to vreshtat kësaj pari. Edhe si pas informacionet të agimit që deri këtu pari kemi qenë, tu kanë qenë pikat se unë nuk kom qenë gjatë luftimet, ne kemi vëzhgu çdo rresht të ardhijat. Januz Avdija ka qenë gjithmonë 100 metra para, na kemi qenë mbrapa. Se kushti i tij ka qenë çashtu, përndryshe nuk na. Edhe kemi vëzhgu gjithë ditën, deri ka në orën 2 s'kemi mujt. Edhe me këty kemi hangër prapë bukë në nodën Vasil Avdija dhe kemi vazhdu për në fshat. Nesrit është ndëgjuar një informacion në fshatin Saralluk për një person Halil Mullah Boazi, vllai dëshmorit Nicit, që ka profin pranë filan me. Edhe të nesrit ka kalu organizimit e bashkimi atë ditë që jemi organizu me orë për rastin e tretë, edhe kemi ardhë edhe na me në mëngjes, sigur që u dohke ma herët me ardhë me zonë pikat e pozicionet. Edhe me Shefqetin, Shefqet Poqarizin, akon Refkia, akon Ramiz Berisha, akon Semedin Cubi, akon Plaki që e cek edhe femija, që na ka prin non-stop, kemi ardhë, dhe me thonë, pi Pataqanit, në qitë pjesën kënina, i milshu poshtë, ako edhe Nërdin Haxhia, deri dikon poshtë atje, edhe jemi gjitë për pjetë. Kur jemi orë qëtu, Shefqeti apozicionun qitë pjesën qëtu me komandant Tigrin, me Skënderin, dhe me thona, unë Ramizi, Januzi, edhe Semedindi, edhe Halili kemi vazhdu të poshtë. Edhe në ka pri plaki herën e parë ka shku viq vetë me Halilin, edhe e ka gjetë, dhe me thot, dëshmuren në pikë ku ka ra. Edhe për atyshit, Halili ka nejtë pikë atje, arë neve në ka morë këtu Ramizin, Semedinin, edhe one, edhe imi zdjek të poshtë, anina. Edhe kemi më rinë pikë atje, dhe me thot, pjesa e për më atje në kohë Shefqeti i pozicionun me Skënderin, Refkien e kemi lonë ma poshtë anena se vetë grupi ja komandutëm që i thamë që rreti ma ne, se na jem tash Halili ka nejtë këtu, plaki anë ka morë neve, dhe sa kemi siguru pikën, tha se mas puna rret dikush. Kër mi arë në këtë pjesë këtu, pjesë në orë atje, mi arë, dhe me thotë dëshmojnë e kemi gjithë të ranë në qitë pjesë qëtu që. Qëtu ako, në krah i këthy. Dhe me thotë, në krah i këthy, i pa preken dhe me thotë që dije që kushuma ka nejtë 3 dit, edhe Ramizi, une Semedini edhe Plaki, Halili ka nejtë nëllë, edhe i Plaki nga ka një mu, e kemi morë, kemi parë sa të lesën me veti, e kemi, dhe me thonë, kemi morë, kemi qitë këtu, edhe apet të vëzhgu se unë ishën të full poshtë atje, unë ishën të full sërbisht, një për në heshtje të vëzhgu, kemi pushu një herë, thash ma shumë pjarë, apo jo, jemi në gjitë ka dalën këtë pjesë këtu, edhe zhaga që shkemi mujtë, armë të kemi hek, ja kemi dhënë Plakit se u desh kemi morë
me dur edhe me bord. Ja rritëm qëllimin I vetë me dëshmor që unë zurë dhe me thonë pi luftës Travecit qëtu. Edhe atje nel tani në bashku edhe shok tjerë, ishke edhe Refkia edhe Shefqeti, edhe ata, kemi vazhdu den pa ta qanë, e kemi bardë, dhe me thonë me dorë se s'kishke mundësi se ishe e pika nel që në vazhbej, ishe këto pikat kënile. Edhe I vdekur kam dëshirë me luftua bashkë me ju, prandaj trupin tim me ma djegë dhe hinin me ma shpërnda anën banë Kosovës, se serbët e mos e dinë se unë jam vrarë.